Si çdo ditë tjetër, Yusuf Karabina po udhëtonte për në vendin e punës, në kolegjin Mehmet Akif në Lipjan. Por ai nuk e kishte idenë se ishte nën vëzhgimin e policisë së Kosovës. Kjo veturë e policisë e ndaluar jo larg vendit të punës, po e priste karabinën. Në pamjet ekskluzive të siguruara nga T7, shihet momenti kur policia e ndaloi veturën në të cilën karabina ishte bashkë me gruan dhe djalin. Familja Karabina, si të shihet edhe në pamje, i rezistoi arrestimit. Por policia i nxorri me dhunë. Jasemina, bashkëshortja Yusuf Karabinës, në pamundësi ta ndal vetë arrestimin e burrit, kërkoi ndihmën e qytetarëve. Por nuk ja doli. Policia e arrestoi burrin e saj. Gruaja e arrestuarit, Jasemina Karabina, ka shpjeguar për televizionin Shtat momentin e arrestimit nga vendi i ngjarjes. Ben hatta bu asfalta çıktım. Un dola në rrugë dhe ndalova veturat, nga se u friksova që po e kindapojnë burrin tim. Un bëra me dorë dhe vetura u ndal. A janë kohët për sjellin e vrosh të policisë dhe dyshon se ai është kidnapuar nga shërbimi sekret turk MIT. Bilgi verilmedi, kibar davranılmadı. Ata nuk treguan asnjë dokument dhe as nuk u sjellën në mënyrë të mirë. Un mendova se ata po e kidnaponin burrin tim. Un i pyeta pse nuk më japni asnjë informacion, pse nuk na dërgoni asnjë dokument, pse nuk po sjelleni mirë. Ata nuk than asgjë, vetëm ja vendosën prangat dhe dërguan. Sjelljet e tilla të policisë e kishin shqetësuar edhe djalin e zëvendësdrejtorit të përgjithshëm të Gulistanit, Tahla. 15 vjeçari tregon për të shtot se si o sollën policia me të. Policia më ka mbyllur gojë dhe më pastaj më kanë hedhur këtu. Shumë kanë bërtitur dhe thirrur, më kanë hequr xhaketën dhe më kanë rënë në tokë. Megjithatë, Jasemina, që është mësuese në shkollën Mehmet Akif, besonte se shteti i Kosovës nuk do të dorëzonte të arrestuarit tek institucionet e Turqisë. Yani ben Kosova'daki yetkililere... Unë besoj në drejtsinë e Kosovës, unë besoj në shtetin e Kosovës dhe në demokracinë e saj. Besoj se shteti i Kosovës nuk do t'i dorëzojë në dorën e pushtetit të Erdoganit. Por shteti i Kosovës, të cilit Jasemina i besonte, ja dorëzoi shtetit turk Yusuf Karabinën dhe 5 të tjerët. Përkundër këtij aksioni të madh, aktiviteti mësimor në shkollat e Mehmet Akifit në Kosovë ka vazhduar. Drejtori i këtij institucioni shprehet i shqetësuar me arrestimin. Bugün böyle bir talihsiz bir hadise yaşamış olsak da. Megjithse ka ndodhur një ngjarje jo e mirë sot, ne duhet të kemi kujdes që të vazhdojmë mësimin rregullisht, që të mos ndikojë në mënyrë negative kjo ngjarje. Nga shkollat Mehmet Akif janë arrestuar Yusuf Karabina, Cihan Özkan, Kahraman Demirez, Hasan Hüseyin Günakan, Mustafa Erdem. Bashkë me ta është arrestuar edhe kardiologi Osman Karakaya.